falendrimi takon vetëm Allahut të madhërisht, salavatet mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe ata që e pasojnë me të mirë deri në ditën e kiametit. E kum pa të nevojshme me fol për një temë tjetër. Sonte ajo është një temë e cila ka të bëjë me neve muslimanëve, në veçanti në shekullin e fundit. Ajo ka të bëjë me temën shpërlarja e trunit. Një luft e cila është me rezikshme se lufta e tankave, luft me rezikshme se lufta e plumave, luft me rezikshme se çdo luft tjetër, e cila luft u bat njerëzis në përgjithsi dhe muslimanve në veçanti në mënirë afatgjate. U bat muslimanve në mënirë afatgjate. Dhe zë këto, në këtë luft, objekt i luftës janë të gjithë njerëzit. Objekt i luftës janë të gjithë njerëzit, duke marë më intelektual nga shoqëria islame deri te njerëzit me inteligjencë më të ulët. Që të gjithë luftohen për me kësaj, dhe kjo është shumë e rrezikshme. Andaj, kjo quhet lufta e taborit pest, kjo quhet lufta e shpërlarjes së trunit, kjo quhet luftë ideologjike, kjo quhet në termin luftë psikologjike. Të gjitha këto janë terme të një sendit vetëm që quhet luftë, e cila luftë është shumë e keqe. Apo mund është me quajtë, sa për ta kuptue, sa për ilustrim, kjo është e barabartë sikur me na vendosë qipa dikush në tru. Tash ne jetojmë në këtë kohën kur njerëzit më të madhe dëshirojnë të kontrollohen prej tjerëve, dhe apo kena ndëgjuse së shpejti kam me vendosë njerëzit qipat ndryshe në për dure dhe në për trup edhe kështu më radhë, dhe me ata kam i ditë sa të hola i ka dhe sa se kam e hapë derën e shpis me ta dhe edhe kështu më radhë. Por kjo metod e shpërlarjes së trunit nuk bëhet prej sotë, vëllezër. Kjo është me vite me radhë. Dhe problemet na që i kemi muslimant, problemet që i kemi na në përditshmërinë tonë, nëse i marim me njëf, janë si rezultat i kësaj që me vite ka ndodhur na. Ndryshim i akides tonë, edhe më shumë ndryshim i burnis tonë. Luftohesh në besim, kjo është gjo e parapar dhe e vendost edhe në librin Allahut, Allahu Gjellewala, Zotë Jonë që ne ka kryuë, që ne ka dhënë sytë dhe mendjen dhe veshtë edhe gojen edhe këto të mira, na ka tregu Allahu Subhanahu Wa Taala, dhe na shqyre Zotit i besojnë Allahut, se mundohë njerëz me në ndryshu këtë besim. Mirë po, më e madhe se kjo, më keqe se kjo është me të ndryshu në mënirën e të mendumit. Mos me mujtë medal prej kafazit, mos me mujtë medal prej një katrori, dhe kjo quhet në gjuhën e psikologjisë shpërlarje e trunit. Kur njerëzit të rrejnë, të mashtrojnë, dhe një gjahë e cila nuk është e vleshme të paracisin me vlerë, dhe gjahën e cila është me vlerë të paracisin si pa vlerë, dhe prishet baraspeshat e njerëzit, prishen se ndë që janë me vlerë. Për ndër dhezër, ne kemi folën me një hutbe, kemi të regu shkurtimish atje lojet e kulturave që janë shpik të njerëzit, dhe mojnë i mend, këto janë shpik qëllimisht edhe akoma të disa prej shëqërive në bot, akoma shpiket, akoma nëzirën. Mi po, asë njani prej njerëzve që i ka vendos të nuk të regon, e ti nuk e din. Ma di, ne kemi lind gjenatët më treja, kemi lind dhe vetëm se kanë qenë këto njerëzit të shëqërit, këto cilësit të shëqërit, këto mendime kanë qenë të njerëzit. Dhezër, kemi nevoj pa tjetër me i detektu, me i ditë ku janë ato probleme, edhe mas i kojë me i zgjedh, mas pari me ditë se kemi këse loj mendime të na, egzistojnë këto loj mendime të na. E para prej kulturave që e shpik të njerëzit mënyre të mendumit është kultura e propemeturis, ku kemi përmend në dersin e akides se menhegji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte menhegj përparimtar, ku ka një pjesë e madhe e muslimanëve, një pjesë e madhe e muslimanëve, ku flasin për sendet, i marrin me kulturën që është mbjellë, me injeksionet që janë mbjellë në tru,
të prapa mbeturis. Dhe çdo gjë e cila është e vjetër të ata, çdo gjë e cila ka të bojë me të kalumen, atëherë konsiderot se është e mirë. Dhe çdo gjë e cila është e re, e konsiderojnë se është e keqe. Kjo është gabim, vëllazër. Nga se ne si muslimant, na si musliman, kemi kalu vite ku jemi largu nga burimi i fes islame. Ma dje këta ka të regu dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, si islami ka fillu i huj të njerëz, do thot i ri, i huj se një ri. Islami pas ka fillu se një ri të njerëzit. Ose ja udu gariben keme bede, do të kthejt të njerëzit islami i huj, do thot i ri, i pa njohur. Për njerëzit, ka tu bali lë gurabe, dhe ka thonë sallallahu alaihi wasallam, përgazoni njerëzit e huj. Pra përgazoni njerëzit e ri, që kanë ardhë me ato principe që i kanë ri për tri, të cilat kanë qenë, por ka kalu një kohë e gjatë mes njerëzve edhe principeve të cilat kanë qenë musliman të parë, edhe ju duket kjo njerëzve si sen i ri, prandaj edhe ju duket si sen i huj, jo i veti. Edhe është gjë normale që njerëzit mu friksue prej seneve të huja, që sen të vetët. Por se kur të muslimant është përnda kjo kultur e mos njohje se sendeve, e shohim vëllazër se muslimant në përgjithsi nuk frigohen prej teknologjisë pëse është e re. Nuk frigohen prej sendeve që jashton gjepin. Nuk frigohen prej sendeve që jashton epshin. Nuk frigohen prej sendeve të kanëmës që janë treja. Ama frigohen prej sendeve të cilat u duken se janë treja, ato janë prej fes, islame në kohën e sotit. Dhe këto, kër i përmendim këto kultura, vëllazër, kjo vallahi nuk është për ta qesh dikan, po këtu jemi pjesë e kësaj edhe në vetëna. Pjesë e kësaj jemi edhe vetë na. Prandaj na duhet pa tjetër mi përmend, me ka dertë, me i tregue këto kultura, edhe me kalimin e kohës me u pastrue. Me u pastru për mendjeve tona. Se nuk është hije, nuk i ka hije besimtarit, nuk i ka hije besimtarit që i ka besu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me qenë besimtari prej njerëzve të përpambetur. Edhe islami, apo menhegji i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk thret vëllazër asnjëherë në përpambeturi, por thret çdo herë që besimtari me qenë në hap me kohën, që çdo herë besimtari me qenë ai cili garon, çdo herë besimtari me qenë me sendet e reja të cilat janë të mira. Prandaj nuk guxojmë asnjëherë na mi mendu sendet se çdo herë që është e vjetër është e mirë. Se i përket të vjetra, çdo gjë që është e vjetër, se i përket tre gjeneratave të para të muslimanëve si principe, po ato janë të mira. Ajo është e mirë. Nga se feja islame, o vëllezër, nuk kuptohet feja islame si teknologjia. Kto është gabimi i disa njerëzve në kohën e sotit ku e fusin fen së bashku në thes me biznesin e vet. Me xhepin, me tregtin, me politikën, me trendet. Nuk ka të përkoja e feja islam asnjëherë. Nga se feja është një gjaj e cila është shumë e vjetër të njerëzit. Feja ka egzistua edhe para se me egzistu njerëzit. Në këtë dunja ka pas gjallesa, kanë egzistua të cilët kanë qenë fetare, e kanë pas fejt. Andaj, këta e din edhe vetë ata të cilët ne kanë shpik këtë kulturë vëllazër. Wallahi, këta e din shumë mirë. Në veç anë tjetë o vëllazër të cilët e njohin sociologjinë, kërë mësojnë punën e fesë, sociologët e din shumë mirë se çfarë ndikimi ka mundësi me pas feja. Andaj vëllazër, sa për ilustrim tash duhet mundal të pa tjetër të kjo kultura e prapambeturisë. Nëse i marim për shembull shoqëritë më përparimtare që konsiderohen shoqëritë e Perëndimit, apo Amerika e sotshme, apo shoqëritë pas luftës së ditë botërore, si ndo në lindje dhe Perëndim, apo dunja ka qenë ndame në lindje edhe në Perëndim. Lindja absolute ka qenë në komunizëm, edhe Perëndimi absolut në kapitalizëm. Edhe me kalimin e kohës masonëve të dunjas i është kanos rreziku, janë frikue. Se që në vitin 1954, në vitin 1954, në një prej hoteleve të Holandës, i cilë atëll e ka emrin e pronarit vetë, Bilderberg, edhe prej asaj ka marë emrin aj grup i masonve më të mëdhenj dunja sot, që ka fundi i majit dhe në fillim të mujtë gjasht, e majnë gjdo vit, ka një samit dhe konsiderohet se kjo grup, Bilderberg, është qeveria botërore e mëshefë që i vendosin senet,
Këta janë mbledh atje, 1954. Janë mbledh atje dhe kanë vendosë diçka. Që kanë vendosë? Kanë vendosë o vlezër me luftu komunizmin. Me qka me luftu komunizmin? A mund është me luftu komunizmin me nacionalizm? Së luftohet me nacionalizm. Nga se vetë komunizmi e ka përdojt nacionalizmin. Me qka me luftu e? Për mes fes. Për mes fes. Nga se feja është e foqishme o vlezër. Feja është sendi më i foqishëm. Mos flasim për fejnë islamë. Mos flasim për fejnë islamë. Nuk kanë pas mundësi me rëzu o vlezër komunizmin, vetëm se për mes fejve dhe në veçanti për mes fejnë islamë. Këta kanë vendosë vetë. Dhe këto promotorët e kësaj janë gjallë disa prej tyre, si kur që është Berezinski në Amerikë, që ka qenë këshiltari kryesori i karterit në Amerikë atje. Ai, ato e kanë vendosë pa tjetër, kanë thonë, nëse dëshirojmë me rëzu komunizmin pa tjetër duhet, pse e në frigu prej komunizmin të vlezër? Se komunizmi sloganit i ka pas të mdoja shumë. Qëfar sloganit i ka pas? Se pasunia, pasuria është e gjithve. Në pasuri ka të boja dhe fukaraja. A fukarat janë ma shumë në bota pasunikt. Të, pasu, të fukarat janë, ma shumë. Andep, janë frigu shumë se njerëzit do të shkoj me komunizmin. Atër pa tjetër du të me shku të feja. Kjo është përgjigje për ato njerëzit të cilët janë prapambetur në kokë, në kohën e sotit, ku flasin se kombi apo feja. Ku thëjt disa njerëzi, a kombi nacionaliteti apo shqiptari, apo feja shqiptari shqiptaria, apo feja. Feja është të lesër. Mi po, kur kanë dashtë me elan mbrapa në ndonjë popull, që sikur shqiptarë që i kanë mbrapa, i kanë thonë feja shqiptari të shqiptaria. I kanë thonë feja shqiptari të shqiptaria, dhe kanë shku. Me që ta, vite kanë shkue. Ma di alo akoma në disa vende, kjo vlen, pi uj kjo sa dush, akoma. Me po, përparimi kanë në fejnë Allahu subhanahu ta'ala. Përparimi kanë në fejnë Allahu subhanahu ta'ala. Jo se nejna fetar të shpethojnë në këtë fjallë. Po këto janë fakte shkencore të cilat i studion për shemë sociologia. Le të kthejnë njërëzën sociologi e shohin këtë mesele. Le të kthejnë njërëzën psikologi e shohin këtë mesele. Le të kthejnë në shkencë e shohin këtë mesele. Le të kthejnë që tek gjau politikologët në kohën e sotit që kanë një ndikim të madhë në botë, ata kanë vendosë këtë sendë. Nga se feja është me vjetër dhe feja ka me veti miliarda dhe miliarda njërëzi. Dhe për të ndikue në masat gjanat njërëzit, duke në kohë njëri fetar. Por neve nuk në intereson feja pëse kështu, por neve në intereson kjo puna e fesë se na i besojna Allahu subhanahu ta'ala. Edhe kena menheq feja kja. Metod fetare, që jetojnë këta, dhe i frigomi Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj vlezër. Rreziku i kulturave të shpikta është në ta se në programohemi. Kur programohemi tash? Jo, në shkollat fillore. Kur në mësu në shkollat fillore, vlezër, a nuk o konë, nuk o në teme, nuk o në teme. O konë problem me shku me mësu në hoqë. Arsimtarët kanë pyetë, kanë thonë, në kohën tonë, nuk po flasin në kohën më herët. Kanë pyetë, më thonë, mos mëson dikush për ujën në hoqë. Apo ka pas për arsimtarëve që edhe punën e agjerimit e kanë shiku, kush për djenë dhe agjeron? Kush është duke agjerue? Edhe pse ka pas në nën tjetër në të kohën, do më thonë, para se më prish komunizmi këtë, ka pas edhe për arsimtarëve që kanë, e kanë dash fejnë. Mirë po, ka pas një pjesë, jenë kohën kështu. Në të kohë, vlazër, jemi programuna. Në të kohë, na programohemi. Kur është njëri u fmi, kur është fmija tabularaca, do më thonë, kur aj e ka trunin e paqët, edhe qka të vizatojsh, qka t'i folish, pra dhe vëzër, arma ma e fort e shpikje së kulturave apo shpërlarje së mendjes, janë fjallët. Fjalla. Janë fjalla, si kur që ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallem, wa inna minel bejani le sihra. Ka prej oratoris një loj, të sihrit, magji. Është magji, që e omarin mendje njerëzve, e omarin truni njerëzve, dhe njerëzit vazhdojnë me atë kultur të përpëmeturis, e cila është përmend në Kur'an, ke dhalike wajedna abana ala umme, vajna ala atharihim le muktedun. Kështu i kemi gjithë nga prindrit tanë më herët, dhe kështu do të vazhdojmë në. Dhe i shohim njerëzit se friksohen për i gjitha gjash e cila është e re. Po ashtu vlezër. Prej kulturave të shpikta të na musliman, për fat keq, është kultura e fukarallëkut. Jo fukaron në gjep edhe në dorë, por fukaron në mendje. Kultur e keqe e cila ndikon të njerëju. Kultura e fukarallëkut
ku programohen njerëzit edhe ndote njerëzit me kultur e cila e len njerëjun gjdo herë të mendon se fukaralloku është më i mirë, se njerëju fukara është më mirë, më konë, edhe gjdo njani i cili është i pasur me luftu ata. Andaj muslimani nuk është komunist, a socialist, me pas këtë besim. Edhe kjo vlezër, këto kultura që i përmendim na, në këto sende ka të bëjnë vlezër prej njerëju që foltash, prej njerëzve që tregohen dhe shiten se janë hoxhallar, deri te më i vogli. Mos me ndërni këtu, shpesher na që ditë, mi thena, po si be ka mundësi filani me devju, po si be ka mundësi filani kështu. Kultura fukarallëkut në mendje është prej kulturave më të këqia që mbjellët të njerëzit, e cila mbrapa cakton edhe berëzën edhe të shmimin se sa e ka e njërë. Tregon edhe të shmimin se sa e ka një popull. Pra në dhe dhezër, së popull i na që jetojmë nësot, dijeni se të gjithë na jemi ndonjëherë objekt i studimit të ndonjë organizate jo qeveritare atje në Amerikë. Sikur që është Rand Corporation dhe organizata tjera, organizata tjera, apo CFR-ja, edhe tjera prej organizatave të cilat do në mënyrë direkte haptas kanë lidhje me masonët, e do fshehtas dhe normal se përkrahën në aspektin financiar prej njerëzve më të pasur në botë, sikur që është Rockefeller dhe tjertë, këto popuj, sikur që jemi na, jemi objekt i studimit ata. Studiohemi na. Mu ishme thonë, me qka studiohemi na? Sikur që gjenë të na organizata të sondajëve, të shumëta. Ta shumë në kohën e zxedeve me të madhe punojnë ata. Thrasin telefon. Ndoshta, si për juve i ka ndonë, ndoshta, me thirin telefon. Edhe me të studiohe. Edhe me të pasë që farë mendimi ki. Për këta, për këta, dhe këta, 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 kështu më rath. I marin 1.000 veta, apo 2.000 veta, apo 3.000 veta, dhe kështu më rath. Dhe i vendosin këto sende. I vendosin këto sondaje. Kultura e fukarallëkut. Kur thëmë fukarallëk, nuk e kam qëllimin kultur e fukarallëkut të ekonomis. Kultur e fukarallëkut ku njëri është i und. Sa që vëllazër shofim në kohën e sotit, maskarallëqe, shofim hajgare, shofim show të ndryshëm që bëjnë njerëzit me atë fukarallëkën në mendje që e kanë disa hoxhallarë në njerë, disa njerëzit kulturës, disa njerëzit të cilët e kanë rrujt vetën me vite dhe në fund për një send shumë të vogël shite. E shofim atë cirkuzizmin e ndryshimit të ngjyrave të partijave të njerëzit prej njënës të tjetër dhe kështu me radhë si kur gjohiq. E gjithë kjo ka të bëjë vlasër me atë kulturën e fukarallëkën në krije. E gjithë kjo ka të bëjë me kulturën e fukarallëku që ekziston. Andaj vëllazër, e sheh ti se sondazhe të ndryshme që i kanë në dorë ambasadat të shteteve të huaja të na, normal. Këto shoqata, organizata të mëdhoja, të cilat kanë të holla të shumta, financohen prej USAID-it për shembull dhe organizatave të jashtme, financohen prej jashtë, i sheh ti se në fund për shembull ja paraqesin filan gazeta se filan politikani apo filan hoxha në filan shtetin, në filan vendin, në sondazh kanë i parim popularitet. E çka do të mi bëj ata? A nuk e kanë marrë për dorë ata këtë person të qenë të nxjerrin, të bëjnë maskara, këtë person të marrin, të bëjnë hajgare para njerëzve? Edhe vjen kultura e fukarallëkut e cila mund në ekzistu dhe të agjëllar të thash, edhe njerëz të kulturës dhe njerëzit inteligent që e zojnë vetën, me mendu njëri se për nimet u kokshna njëri i cili duhet me kandidu vetën. Edhe dalë kandidatë edhe i fiton 1%. Edhe kur gjohiq, i fiton 1.000 vota. Edhe bëhat hajgare për njerëzit, edhe ma evolosin këtë person se ki person ma nuk është për medalë asë njëherë. E vendosin. Kjo nuk rjedhë vëzër nga diçka, vetëm se nga kultura e fukarallëkut. Dhe si kur që kemi hasë o vëzër të na, dhe kjo përfat këtë zutë më ndryshu na o vëzër. Pa tjetër, duhet zdo njëni prej neve, zdo njëni prej neve, me mësu një gjanë. Ajo është se i dërgumi jënë sallallahu aleyhi wasallem, i dërgumi përparimtar, aleyhi sallatu wasallem, a i cili i ka luftu këtë sende, i ka mësu sahabët zdo njëni prej tëre me qenë profesionist në punën e vetë. Me qenë besimtari profesionist në punën e vetë. Edhe nëse je fshisagji, edhe nëse je pastrus, bano profesionist në punën tane. Edhe profesionin më të thjesht në dunja nëse kije, bano profesionist. Mja u dosh të mire njerëzve. Me u bo i drejt. Mësë mu bo hilegji. Mësë me shfridzu njerëzit. Mësë me konë fukaron në mendje. Qa ndodhë o vlasët të na? Pas të shërinë në përparim, apo? Qa ndodhë të na?
Që më mledhësh me vëllezër musliman me organizu një gjo, apo? Me organizu një davet për shumë. Me organizu një gjo ma thjesht. Edhe i pyt njerëz, 5 veta, 7 veta, 8 veta, sa ja. I pyt, qëfar mendimi ki për sta? Se di. Tjetëri, si kur që i thot hoxha. Tjetëri, si kur që i thot e i pari. A që kjo është përparim e vëllezër të na? Kjo nuk është për të keshë, vëllezër, vallaj po. Kjo nuk është për të keshë të na. Por na duhet mu përmisu pa tjetër. Pa tjetër duhet njetë me pru ideja të reja. Pa tjetër njetë duhet me imsu ideja të reja. Pa tjetër duhet me dalë prej shumë kafazeve që i kena në mendjen tonë. Shumë kafaze që i kemi në mendjen tonë. Shumë kutia në mendjen tonë. Duhet me dalë prej kutijave të ndryshme. Që në kam bjellë dikush neve. Edhe që themi se s'ka mundësi. Shumë prej fjallës ka mundësi, ka mundësi. Vallahi ka mundësi. Vallahi ka mundësi. Por duhet me dalë prej kulturave të programume të na, ndoshta në klasën e 7, ndoshta në klasën e 6, ndoshta si kur që ndodhë shpesher ku djem të ndryshim të na, kanë talent për çka mos, për sporte, për memërim, shumë a shumë, ama baba i thotë, që ka me pazar shqit lartë, së më intereson mu para bërëm të shpia. Nuk është për të keshë, o lezer, ama duhet pa tjetër na mu mundu me i përmisu këto sendet të njerëzit. Duhet bërëm me u thonë, duhet me gjitë mekanizma me u thonë, se shumicën e rasteve mundohemi me gjetë rrugë më të shkurtë. Kultura e fukaralëkut ka bërë të ne që çdo herë me gjetë rrugë më të shkurtë. Jo rrugën e gjatë, jo rrugën e autobanit, rrugica, rrugë mali, rrugë dhish, rrugë të cilat nuk qojnë kërkun heqë vetëm se të devijim. Kjo është kultura e fukaralëkut. Kultur e fukaralëkut në mendje, si kur që përmendë Allah, gjenë ti njerëzi, banë mua betë me ata për me esos një projekt. I thue, paguje filanin se filanin të asos më mirë. Êshtë profesionist. Paguje 50 euro sa e meriton. Jo, vetëm këshirë me asos dikush pa pare. Filanin më asos, pa tjetër. Sëse o lëzër kemi hasë në njerëzë. Kjo për fatë keqë. Edhe ndo njëherëna i nënçmojna qështet administrative, qështet e rendit. Por janë këto qështet administrative që në shumicën e rasteve bëjnë dalimin. Mundët me konë njën i shka, mundët me konë kaur, mundët me konë jo besimtar. Mirë po, nëse qënë administratën të manë, mundët me pas sukses. Edhe ti musliman, ndështë a hoxhi i e, me shalli i e, i diplomum i e. Mirë po, shkonë në kulturën copy-paste. Shkonë në kulturën asaj se nësa është papara, s'ka lidhje në taboj edhe filan hoxha një punë. Që që i gjenë të na, u lezer, hoxha bëhat, ka mërmëna, po. Gjenë të na. Hoxha me bëm pastrus të veturës. Hoxha, si pas një regulore këtu pari që shijet shpesh herë, hoxha u pas ka dosh kënë këfu më ushtru në shtetë Arabi. Po, për marrë shembol hoxhën, kënë ndryshohen shpesh herë profesionet të na. A, e gjithë kjo avdhazë ndodhë prej kulturës së, prej kulturës së fukarala këtë mendje. Prej kulturës së fukarala këtë mendje, ndodhë kjo. Vëzër, nëse i marrë në gjeratët e parat e muslimanve, ku do të kemi inshallah rastin e mbajt ders, për civilizimin dhe kulturën që i kanë pas musliman të mbloj, për para. Edhe pse nëse i marim me vite janë 15 shekuj para neve, apo? Kështu logikisht, me logik shkollas që e mësojna, ata du të me qenë mra pa neve. Mirë po, ata janë shumë, shumë për para. Ata janë kanë shumë për para, vëllezër. Vallahi, shumë për i tire sendeve si kanë pas. Asë kanë egzistue, madje edhe në gjahiljet si kanë pas. A të vëllezër, këto sendi janë shpik të na, mojni men. Janë shpik të na, egzistojnë me sin ton. E këtu kërë flasë, vëllëzër, i flasë edhe juve, ndërë që ka i një, edhe vetës i flasë. Që në batë rifresh kjo mendje jonë, se shpesher në del jashtë, në kujtojnë rastet e jashtëme, edhe na mrena që jemi vetë, duhet me mendu mirë për të svinde. Ko qëkojnë shpe një dërës, duhet pa tjetër me naqu, bërëm një një saat të shpia parasë me fletë me mendue. Me mendue. A thu valë, qka, ku është defekti, ku a problemi jonë? Si mujnë me dalë prej kësaj rrugice, prej këti qërë së kaku, si me dalë prej kësaj? Pa tjetër duhet me mësue. Andaj vëllezër, pas këmi kësi lloj sende shpesh herë, thash, ku na mundohemi se herë njëri unë i cili së është profesionist për atë punë. Andaj vëllezër, ndoshta prej jashtë e shohim nëse përëndimi për shemull, mund është me gjithë ti Amerikant, prej jashtë mund është me gjithë njerëzit më naif ka kultura, apo nuk e di asë kush është kryetari i shtetit vetë, asë këta, asë ta, asë ta. Mi po një gjohë që e kanë atje, kur e mësoj një gjohë, i bëj njerëzit profesionista. Jo, me bëj njëri unë për shemull automekanik, po për shemull në atë zanatin e automekanikur për shemull mësën diçka të veçantë, vetëm që ta e studiot. Edhe kjo nuk është që më nënçmën, po kjo është kulturë për parimtare, nuk është mbrapa.
E jo si kur të në shkollat tona, këtu pari, në gjimnas për shemë, të i kje 13 land, 14 land, dhe land të cilat kur imëson të në shkollë, më kur njëtë s'ka nuk të dashtë. Kur njëtë nuk duhet, imëson të atë land, dërmosht, imësue, ma dje ngull kam dhe një arsimtarat ti, që i lip në kundër në ashtë në fund vitit, në për kundra i lip, apo dikush pantola lip, e kështu më radhë, ngull kam në ata, pa dhe me meritu ti 5 që një shekivu, sa s'ma beti. Sa romanin macedonisht dush me lezu, dush me dërmu me lezu, a e merë 5, a se merë 5 ma abet është të ti. A duhet, a jo, shnosh, kërste Miserkovi, a duhet më në herë njëti me mësuat, a jo, ku në madha jo, kur, s'ka më të dashtë ma jo. Mi po, atje, të të na, mësuat pa tjetër, sikur më konë ajo, Kur'an, sikur më konë ajo abetare, pa tjetër, sikur më konë tabele shumëzimit, pa tjetër dush me pasë. Edhe pas taj përparim. Me po këto sende janë vendosë, vlezër. Edhe vendosëm për i dikujna. Qëllimisht. A ka qëllim? Ka qëllim të. Qëllimisht vendosëm për i dikujna. Po ashtu, prej kulturave, është kultura e dobësisë. Kur njeriu e ka programu vetën duke u ndot me kulturën e cila kulturë ekziston në shpirtin e njeriut. Kultura e dobësisë. Kur njeriu e konsideron vetën se në dobët. Ku Allahu Gjellera ka thonë, wala te hinu. Wala të hëzenu. Ndales, asese mos i konsideroni vetën të dopt, as mos u pikla. Entumul e'leun, ju një më të lartë nesin i besimtar. Besimtari që ka besu Allahut nuk guxon as njëherë me konsidero vetën sa i dopt. Dopsi është kjo. Me po këto kësindja në mbjellë të në vëzër. Kur operacione të ndryshme që bëhën, manovrat të ndryshme që bëhen, sulme të ndryshme që bëhen për mes medjumeve, bëhen vetëm e vetëm me të njëllos krenarin. Bëhen vetëm e vetëm me të njëllos krenarin. Andaj, më nëshme gjeti, për shembol, luftat shumë të që kanë bëhen, për shembol, ki pas të luft në Vukovar, apo, ki pas luft në Knin, ki pas luft në Ishi Jugoslavin Kamos, ama në Bosnë që kanë bëhen mos shumë të, për dhunime. Ku ka musliman, prejkan muslimat në telin e vetë. Prejkën muslimat në telin e vetë. Që pastaj mbrapa këto njerëzi me u konsideru prej dëmve. Apo si ku që kemi përmendë rastin e tatarve, të cilet kanë trathu me muslimat këto që kanë shkue, se kanë bajt besin vetëm e vetëm që kur njëherë mos t'i kujtohet muslimat të me bërë rezistencë. Andaj një popull, nëse këtu në zemër është i humbt, nëse në mendje e ka humbjen, a s'ka mundë si jasë me fitu. Kjo është në sport, kjo është njët, kjo është në çdo garë, nëse ki këtu humbjen, në zemrën tane, në trunin tanë, e ki të vizatume, i ki thonë vetës, së më nëshë me kalu kër njerë. Së më nëshë me kalu kër njerë. Kjo e egzistan o vlëzër. Kjo e egzistan në nivel individual o vlëzër. Kjo e egzistan, për fatë keqë, masakra të këtila, se lejot me qëtë masakra e në to, ndodhin në shkolla filore o vlëzër. Sa e sa talenti, sa e sa nëzën, si ka mundësi me qenë shumë i mirë, njerë ka dështue, një ranje psikike e ka pasë, se ka marrë për dore me ngritë dikush, po çdo herë te na i thuhet prej prindve, edhe arsimtarit ndonjëherë, edhe rrethit, se ti s'munësh ti ngelafsh ti kur nuk mundesh me ecë përpara. Edhe kjo mot formulën e tronë njërit. Se ti nuk mundesh me pas sukses, se ti je i dopt sa herë, ti je i zhaif sa herë. Mos mendoni vëllazër se kjo nuk bëhet me shqiptarët, kjo me muslimanët ndonjë edhe kjo me përgjithësi me umetin islam nuk bëhet. Kjo është bëhet me sheku jo vëllazër. Andaj muslimant kanë me pasë vështirësi të mëdhoja deri sa të pastrohemi na muslimant prej kulturave të shpikta. Andaj thash në fillim, këto lufta, kjo është përlarje e mendjes që ju bëhet musliman, kjo është një luft shumë më e keqe se topat. Kjo është një gjë shumë më e keqe se shumë prej sendeve që nuk kanë bërë. Nga se nëse të masakrone gjduke, kuj diqka të banë prej sendeve, të manë. Ma di ndo njëherë këto njerëzi bëhen edhe simbol i rezistencës. Edhe vazhdoj njerëzit, ama nëse i mbjellin në kokë, nëse institucionet i kitë tila, nëse krijetarët i kitë tilë, nëse të përzgjedhurit to i kitë tilë, nëse njerëzit, hoxhallarët për shembull i kitë tilë, që në vazhdimësi i mbjellin kulturën e dobësisë, që në vazhdimësi i mbjellin kulturën e dobësisë, çka bëhet me vëllezër Muhammedin Islam, çka bëhet me muslimanët, sikur që ka ndodhur në Arabinë Saudite, në vitin 91, kur kanë ardhur amerikanët. U kanë thonë disa prej haxhallarëve se 600.000 ushtarë kanë ardhë në dalishin arabik. Aja në konë 600.000, atë se në konë 600.000. Se në konë 600.000.
I ka thonë 600,000. Po mi pasonë 6 milion kishin besu. Sa problem? 600,000 apo 6 milion apo 60 milion e besojnë ata. Nga se kjo ekziston në trunën e njeriut fillimisht. E besojnë këta. Edhe mbrapa i ndëgjon duke thonë elhamdulillah pas kalmet vetëm 30,000. Këto janë ato kultura që janë shpikë të musliman dhe këto e bëjnë të vetën, o vëllazër. Këto e bëjnë të vetën. Apo po ashtu, e ngjashme me këta është kultura e nënshtrimit. Ka kultur e cila umbillet njerëzve. Në shkolla bëhet kjo, o vëllazër, në për libra bëhet kjo, në për romane bëhet kjo, në për filma bëhet kjo, në për filma vizatimor bëhet kjo. Dhe çdo gjë e cila i jep mesazh të butë, mesazh të afërt mendjes. Mesaj, i cili mesaj nuk gjenë rezistencë për trunit njëriot. Qa? Mbillet e njëri kultura e frigës dhe kultura e nënshtrimit. Qa me bo, du të me nënshtru pa tjetër? Kjo ndodhë, vlezër. Kër i thu dikujna për njerëzë, për shemull, por na du të me pas davetin islam në kohën e sotit panvarur. Pa pas lidhje me arabi, pa pas lidhje me shëshatat arabve, pa pas lidhje me hoxalar të arabis të cilët kushtzojnë ty e qfar deri se me majtë në për gjamije tona këto. E hun qko këndë njani për të e thëtë, po qka me bëha ato i kanë parë, qështë të thëtë. Edhe këta, vëzër e thomë, me keq ardhje, ama ndodhë kjo nga të na. Ndodhë kjo, të na është. Muslimani, hoxha, i cili ka shku, ka shkrimen atje, i e largur prej shpijes ta në 5.000 km. Se ki pa nanën, se ki ba babën, ki mujtë mu bo diçka tjetër. Ki shku ki mësue 5 vjetë, 6 vjetë, 10 vjetë. I e bo doktor. E kuj diçka i e bon. Në fund, me të udhëheq dikush prej botës arabe atje, me akidin që i ka të atjetë. Me rrethonat atjet, me lobina atjet, me u bo ambasador i dikujna për një 200 euro, për 300 euro, për një rrugt atjet. Ma mirë është për njerën me dalën pazar me shqit diçka, prej sendeve. Ma mirë është për njerën me mësu një zanat, për të sinën gja edhe në mësën të neve Sheikh Abdulkadir Arnauti, rahimahullah. Në dhështë në o vlasni, o talebe, a kini një marë në zanat, a dini në zanat. Nga se e dinte shumë mirë se nëse vjen njëri këtu në meshihatit e këtuit, nuk mund me gjithë dherë të hapë, ora me thonë bravo, hajde, mashallah. Po, ki me gjithë njërë që kanë me të refuzue. Pra ndaj, ma mirë është njëri me mësu në ajzanat, e me punue, edhe me thonë të vërtetën, se në konë pjesa. Pjesë e ndo një loje dhe sistemi dikujna, ndo një gaz dhe i cili është më naltë. Pra ndaj të na, me të madhe shpërndat e njërëzit sistemi, apo kultura e nënshtrimit. Pa tjetër më nështru. Kultura e nënshtrimit. Vazhdo kur i din njerëz këto kultura, kur ti ka mbjell dikush këto sende. Mani mend, këto dyshime kur ti ka mbjell dikush, a dini çka janë këto? Këto janë bomba temperata. Bombë, kjo ma kisë se bomba. Kjo është minë që aktivizohet mbas 20 vjetëve. Këto janë mina, këto janë dyshime që ti le dikush për njerëzve. Edhe aktivizohen të ti. Ma vonë. Edhe e din shumë mirë se filan popullu 2 milion, 3 milion, 6 milion, sa e ka kryen. Sa mund me mendue, sa mund me peshue, sa mund me hecë për para. Nuk është ma beti ati 1%, 2%. A ka ndashtë në zëllar që e thënë të vërtetën? Mësh me gjithë. A ka ndashtë në njerëzit kulturës që e thënë të vërtetën? Ka ndashtë. A ka njerëz që imbrojnë drejtët e njerëzit? Ka ndashtë në njerëzit që imbrojnë? Ama sa janë ato be? Ato e dinë se në zdo popull ka t'il. Mirë po, ato flasin për masën. Sendet programume të na, flasin për masën. Pra te du të mi shfridzu këto mjetet e informimit në kohën e sotit që janë panvarura, ku si e një lidhë, si ku që janë interneti në kohën e sotit, me të madhe o vlezër mi informu bërëm generatët e reja, por nëse mujnë atët vjetat, pa tjetër mi informu me këta sende edhe me i debatue. Jo më ushtim me lafe, jo më përlama ato njerëzi, nga se të nash pashë ndodhë që një djarë i ri delpi gjamisë dhe shkon për leshit mata, jo me entuziasm, jo kështu, por du të me debatu me ato njerëzi, me fol me ato njerëzi me të mirë. Me bë muhabet me ato njerëzi, pa tjetër. Mi e largu, edhe pse është fështirë, vëllazër. Nga se vështirësia me e madhe të njerëzë është ndryshimi adeteve, se endet të cilat janë mbjellë, apo ajo që ka quat atmosferë dhe ajrë. Ajrë. Ajrë i vetë si ajrë. Atmosfera si atmosferë. Vetë është e cila e ndikon. Ka, pra, sikur që nuk mëjnë me dalë për kësaj atmosfere këtu, qajrit. Atmosfere këtil, kjo është kjo. Kjo është qajrit. Këto kulturat që i shohim e vëllëzër, që janë bjellë, edhe rezultojnë me qata që mund është me pa burgjët, mbushta, plot, me musliman, me loj sende që i kanë bo musliman të kështë në rrath. Nga se qëllimisht janë bjellë to, ne jemi gjerat të cilat kemi ardhë me jetu tash, ti jeton që të kohë.
të jeton në qëto regullat lojës, të je pjesë e qasaj. Për ndër vëllëzër, në kemi pas musliman khalifët e muslimanve të cilët i ka njoftë të kultura shumë mirë, vëllëzër. Ma dje, khalife i muslimanve Amr ibn Khattabi radiallan i ka dit edhe ushqimin si ushqim. I ka thonë mujahideve në Azerbejxan kërë janë konë, kejfe entum mua shëgjeratu lë Arab, si jeni ju, atje me pejman e Arab dhe mishin, a kini me angër mish. E ka dit si luftari, s'ka mund si me luftu me speca. S'mon me luftu me specaj. Si jeni ju me mishin, ju ka thonë njerëzve. Ma dje ka dit shumë mirë se ekonomia është problemi më i madhë, ndër problemet më të mëdhet e muslimanve, pra ndaj edhe, pas ka po disa hapa të shumë të që mos me ra muslimat në krizë ekonomike. Ma dje në vitin e krizës e ekonomisë kur kanë qenë muslimat, kur kanë vjedhë me të madhaj, nuk ka pas mundësi e mja prej gjismës e muslimanve durt. Andaj, natë vetë, që kur që e morin disa shembu këtë vetë, o mërë në Khattabi, kur që ka prej durt, disa njerëzit e dyshimit, e marin thënë këto, o mërë në Khattabi, këtu që ka pas ka dash me bërë, pas ka në dryshu shëriatina, i o mërë në Khattabi me shëriat ka gjiku kur që ka prej durt, një vetë. Nga se fukaralloku ka konë qaq i madhe dhe kanë vjedh, a i cili vjedh për me mbjetu e nuk ka vjedh, dhe vëllëzër. A i cili ka vjedh për me met gjallë vëtë, me mush barkin e vetë, s'ka vjedh. Nuk ka vjedh ma jo, pandaj si ka prej durt. Kjo dyshim është. Prej dyshimit nuk pritet dora. A i cili vjedh për mu pasunuha, këto është muhabeti tjetër. Ama njëri cili s'ka angër të redit buk, edhe i ngrati merë diçka për me mbet gjallë, kjo është një mesele tjetër. E ka ndodhë të muslimant kjo, e Amr ibn Khattabi zva ka prej durë të vëllëzër. Nga se ka qenë njerëzit kulturum, kanë menu largë ato, kanë pas mendje. Kanë dhe vëllëzër, dijeni, se të na janë programu këto kultura, pra kultura e prapëmëveturis, kultura e fukarallëkut, kultura e dopsijes, kultura e nënshtrimit janë programume, pra ndaj në duhet pa tjetër me luftu njerë vetër. Pa tjetër du me luftu vetë vetën, me largu prej vetës të kulturat të këqia të cilat egzistojnë të na, janë të na. Pashtu, prej kulturave të shpikta është kultura e prallave. Kultura e prallave. Kultur e andrave. Kultur e filmave turke në kohën e sotit që paracitën të njerëzit, ku në zorët e mdoja kur janë njerëzit, në luftat të ndryshme vjen evlijaja dhe shpotal. Apo si kur që në kanë mësu prej vezlijës, se në damas kinë se atje, kanë një guri në havarri. Kanë një guri atje në havarri. Këta ka përmesh Shekull Islami Ibn Tejmi, rahimullah. Dhe kjo e ka ndodhë një vit për viteve në kone rëmakve. E jo që ka pas guri. Por njerëzit qështu e kanë bo një skulptura, po një monument, si kur që tash e kanë këtë shkupin 2014 që e kanë bo, por me fitu para. Edhe atje e kanë bo diçka tilë. Edhe kanë bo një gurë të madhë. Edhe mbrapa, këtu pari, kër i kënë ndasht mishtinje në gjumë fmit, e atje në filan venin është një gurë, në havarri, ama që njerëzit mësme utut, e kanë bo një stuba ti. E kanë bo të stuba, i ma, ajo është i lati. Kësi loj andrash dhe kësi loj prallash dhe kësi loj kulturash të shpiktat të nëzjertat e njerëzit nuk bëjnë vëllëzër. Apo kulturët cila më nëshme thonë e nostalgjis, e malit. Sa herë dëmonë qëka, e kërë në kanë të zunë, në dhejtëve, ata në kanë islami, ma shalat, qëkup. E mbra pa hecë, tash, s'ka, nuk është eko. Vallaj që eko është njëtë. Edhe kështu me ratë prej sendeve që i shpikin të njerëzit. Apo, prej kulturave të shpik të ashtë njashtu, thekafet të tebeije. Edhe prej kësa du me pas kujdesë, vëzër. Gjematet në ndryshme. Thekafet të tebeije, qëtë në gjurë arabe, kultura e pasimit gjematet. Me ranin e khilafetit, janë shpik në umetin islam gjematët ndryshme, gjematët ikhwanën musliminit, të blige, gjematët tahrire, këta edhe këta, gjematët shumëta. Hatta edhe gjematët gjihadit ndryshme, këndarë. Edhe i shenjë njerëzit, bëhen pjesën e gjematët. Dhe ata nuk e shohin hak vetëm se qka thot gjematët. Dhe nuk guxon me dalë jashtë gjematët. Jashtë tal asoj kutije dhe kafazit të cilën e ka vizatu gjematëtineve. Mi po, i shef njerëzit përparimtarë në këtë umet që kanë bërë diçka, i shef të gjithë të njerëzit sa herë kanë dalë prej për gjematëve. Nëse e merë e lezën historinë më bashkohore të vlaznive musliman dunja që kanë bërë diçka, i shef se këto njerëzit s'kanë mujtë me ndetë në kafazin e gjematit. Po flasë për kajrë, jo për shërë. Për me bo kajrë, për me bo mirë. Gjdo herë janë detyruë pa tjetër me dalë për këti gjemati. Edhe, madje do, janë detyruë me thonë, e në me fësuru minë lëgjema, unë jam i përjashtu në pijematit, nga se s'kanë pas mundësi. Dhe kemi përmendë, vëllazër, se
nevoja e ka bë ata që shpiken lloj-lloj xhamate të ndryshme që kemi përmendur, se edhe xhamate më bashkohore tash në kohën e sotit që quhet një xhamat sururi në botën arabe, në Arabinë Saudite, për të parirat, për të luftuar me xhamatin Ikhwanul Muslimin, ka dalë kjo xhamat me akide kinse selefie dhe me menhesh të Ikhwanul Muslimin, të cilat sot përdoren më të madhe prej masonëve të dunjas dhe samitit që e përmendëm në Katar, që macët tash. Dhe këtu edhe për të na ka xhallar që kanë shkuar atje edhe plot kilo, më thon, që prej atje mundohen, prej atje mundohen me udhëheq botën islame. Nga se politika e masonëve të dunjas, vëllazër, është ajo politikë e cila sikur që i ka vendosur mbretër dhe tiran dhe diktator në dunja, sikur që ishte Gaddafi edhe tjetri edhe Gaddafa qumt, po dhe të natë që i ka plotë kësile Gaddafa, edhe vjen koha ju der roki, edhe i qesin për i ligës, i bindo tjerë, ata mundohen gjithëher para kohës. Për shumë nëse e ka afatin 2014, 2015, a erdzon 2014, pa tjetër. Erdzon ato pa tjetër, që mos vjen koha që njerëzit e panvarur, apo muslimant, apo njerëz e lirë, apo ato njerëz e mendjes, njerëz që ju kanë qelë sytë, ata me arë një alternative cila është më e mirë, që se kanë kontrolata. Kjo është frika. Përëndaj, për me kësaj ata edhe, i nxisin njerëzit me qenë pjesë e ndonjë xhamati të thillë. Përëndaj, muslimani është xhamati pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Xhamatet janë vesile, mjete, nuk janë qëllime. Ama i she njerëzit kanë bërë qëllime. Hoxhallart janë mjetë, o vëllazër. Me ardhë dersë kjo mjetë është. Nuk ka qëllim. Nuk mundesh me bërë qëllim në vetë i hoxhën. Nëse bërë qëllim, kjo vetëm se fillon me qenë një punë hynia atë si Zot e sapi ki bë. Nuk mund nukon kjo. As xhamati, as emri i xhamatit edhe kështu me radhë. Ajo është pjesë vesile, mjetë, sikur si mundesh me fal te filan xhamia, po mundesh me fal edhe në xhami tjetër. Nuk ka kusht te filan xhamia vetëm. Mu fal. Edhe hoxha edhe kështu me radhë. Edhe emrat e xhamateve. Por se ekzistojnë të sende dhe përdorën për tjere vëllëzër. Andaj, ekzistojnë loj-loj kulturat të tila. Po ashtu, kjo është e fundi që përmenim në dërstin sëqëm, është një kulturat cila quatë kultura hileve dhe vjedhjes. Kultur e mashtrimit, ku njerëzit mësohën apo e programojnë vetën gjdoher problemet e veta që i ka mi anvejsh dikujna dhe i mu lirue. Apo, përmendëm xhamatet e ndryshme, dhe çdo xhamat që është këtu vëllazër mos u bëni pjesa asaj kunjer. Çdo xhamat që është këtu, çdo herë mundohen me gjetë një kontinjer. Çdo herë mundohen me gjetë ndonjë që kanë mëshkel mbi kafkën e atij, kanë mëshkel mbi mundin e atij, kanë më shfrytzuar ngratin sa duhet më shfrytzuar në fund e gjyn ata. Edhe kështu ekzistojnë njerëz në shoqëritë natë që jetojnë sot vëllazër. Për fat keq, shoqëritë natë që jetojnë sot. Sa do që duk mina shumë civilizum sot, apo? Sa do që duk mina shumë me teknologi sot, mi po rendi i shoqërive tona është rendi i gjunglës. Bile në gjunglë kini fa rendi shumë atë mirë. Rendi që sot, përndaj, rendi që sot është kaotizm, krimi kaosit. Tjertë, ato që kanë mirëqenje ekonomike shumë atë mirë dhe i kontrolojnë dunjan sot, ata mundon edhe sa ma shumë lukë me t'i pëpundë. Edhe prej lukës fitojnë shumë ata. Prej kaotizmit, prej asaj lukë që e bëjnë punën, fitojnë shumë. Edhe, si rezultat e asaj, lindin të njerëzi, profile të njerëzve të cilat janë hilegji, hajduta, njerëz që ta vjedhin mundin, njerëz që shfrytzojnë me vite dhe ti nuk e din se të ka shfrytzu, edhe njerëz të cilat mundohen me të sundue, ti nuk e din. Të marin, ti mshelin sytë, qënë me një vend, thënë, ka me të qohë dikon këmu knashti, dhe në fund, katastrofë. Dhe projnë me atë strategjin prit më agarë se del barë. Pra ndaj nuk banë me besue. Edhe shfridzojnë ato, me të madhe. Kjo që përdojrët sot tash prej partijave. Duke e ditë për shemëll se qëfar programi kanë në trumë për shemëll njëri qajirit, apo njëri gazipabës, Allahu Akbar, Allahu Akbar, thotaj. Nëse është njëri kishës, me kishë, s'ka problem. Edhe kështu më rafë. Sa të dush raste, mund është me krasue. Sa të dush raste, këto janë njerëzit e hileve, njerëzit e vjedhjes, të mundit tjerve, njerëzit të cilët zdoherë mundohë në fajnë mja qiti kujna. Më ndër lezër, na du me pastru pa tjetër vetëm pisa, nuk mund është me pa, nuk mund është me pa, njerë, musliman, khalife, apo ripërtris të muslimanve, mujahid, i vërtet, që ka luftur rrugën Allahu Gjellera, e të ketë kësi cilësi, s'ka mundësi.
Njeri cili mund me hinë gjenet, të Allahu subhanu të la, aje është gjibetqi, aje është barë cilafëve, aje është i cili i prish njerëzit. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la edkhulul gjenet e kattat, s'ka mund si me hinë gjenet a njeri cili i ban lafët, apo a njeri i cili mundohet me i prish njerëzit. Leqi, lejot në islam me shku me rrejt, me njit di njerëzit, a jo atë kundër të në parë. Kështu katastrofë shkja. Edhe këto cilësi ekzistojnë o vëllezër tëna, na du mi largu këto njerëzit. Unë e di që këto njerëzit së mundësh mi ishdu krejti. Ama këto njerëzit du mi largue. Këto sendet du mi largue. Shfridzimin e fetfave, shfridzimin e njerëzve, shfridzimin e ogjëllare, shfridzimin e gjematit, shfridzimin e mundit, ngatit, e kështu me radhë. Si kur që gjejmë vëllezër njerëzit. Gjejmë në njerëzit. Që ti mundësh mi dhonë fetfa një gjematit për një pun të dhunshme, mrapa me konë gjematlia, rebel. Katastrofë është kjo. Kjo është keq. Edhe kundër ta, ku shfrytëzohen për shembull hoxhallar në fetva, shkon e pyet një fetva dhe nuk ja tregon realitetin e asaj fetvaje dhe mirët ajo, edhe shfrytëzohet për sendet këqija. Sikur që ka ndodhur neve me Sheikh Abdulkadir Arnautin, disa vëllezër shoqën e pyetën, domethënë kishin interes me shit fustana të bardh. Të Nusrijës i gjerë është, fustani i gjan është. Mi po, nalt katastrofë fustani. Edhe kur shkon hoxhës i tregohet për zyti pyetja, jo haram me hoxhën është, haram me hoxhën është. A më varë që që shfridzën të hoxhën. Këto janë disa prej kulturave që janë o vëllëzër të na. Na du të mi qërënjohës, mi largu këto për vetët se Allahu subhanahu wa taala me neve do të silët si kur na që i silën me ato. A dini këta? Allahu gjellu ala silët edhe me muslimanin, edhe me hoxhën, edhe me njërin matë mirë që i shqitë në dunja, nësa i silët me kulturën e mashtrimit dhe një agjujt topin e fajt dikujna e kështu më radhë, do të sidhët me atë person në momentin kur ka nevoj, mësë shumë ti mu pastru dhe me e lavdru dikush ata, a i ka mu shah. Në momentin mësë më duhur, Allahu Gjellar do të sidhët me ata qështu. Andet dhe zërdut, pa tjetër ti pastrujnë do të sidhët prej mendes tonë se këto egzistojnë të na, e lusim Allahu Gjellewalët, Allahu Subhanëtën atë i pastrujnë kulturat, mendjet, nyjet e trunit tonë, wa sallillahu marilabina, Muhammed wa akhir da'wanani, alhamdulillahi rabbil alamin.